mendimi im po e nisë unë është që do të thonë kur pretendoj që Kimber është një vajzë që e ka qef sfilatën, pasarelën, që automatikisht e ke publikun dhe shumë afër. Një nga kriteret kryesore është çfarë është në pasarelën e sfilat, është komunikimi me njerëzit. Ishte një gjë që unë nuk e pash në këtë kërcim, nuk ta pash asnjëherë portretin tënd. Do në raport me Megin, mu merri një Megi me një fytyrë më të pastër, më të buzëqeshur dhe më e lexuar. Kimi nga flas nga busti e poshtë me ca konture të mira, e kornizuar, okay, por s'të lexova, s'ali të lexoja dot në portret. Po risi. Brezi juaj. Për te diskutimet që bëm së bashku me profesorin tuaj të nderuar. Mund t'jem dhe jo i nderuar, s'ka problem. Për mua do mbetesh gjithmonë i nderuar. Faleminderit. Okej. Unë shijova shumë performancën tuaj. Kishit një kimi fantastike të dyja që kur jut në skenë. Më erdhi shumë mirë, e shijova, kishte emocion. Dhe ajo çfarë më pëlqeu dhe veçova nga performancat e tjera që pash deri tani, nga sfidat e tjera, ishte që dhe gjatë kohës që po themi Kimi rinte jashtë dhe ti performoje, ishte brenda performancës. Dhe kur u fustet, të njëjtën gjë bë të dyja, u futët shumë bukur, dolët shumë bukur. Pra shijova një sfidë të vërtetë, me një forcë të vërtetë në teknik, po ashtu dhe në emocion. Edhe nga pjesa pantomimike, të dyja ishit okej për mua, nuk di të veqoj, ndoshta do kisha veçuar pak sensualitetin që e përfshiu... Feminilitetin. Mua më dha sensualitet, lëvizja, mimika... Feminilitet. Pantomima e fytyrës... Feminilitet. Të Megit, më dha lëvizje te për sensuale. Jam dakord me ty përsa i përket Megit, dhe më thënë që Megi ka një buzëqeshje fantastike dhe për mua përdore sa më shumë tjetë mundur. Dhe më thënë, ka ca momente që mbasë nga që të përfshin kërcimi edhe forca e kërcimi ti e humbet atë buzëqeshjen. Për mua mos e humbë asë një moment. Se të shkëlqen gjithë fytyra edhe ajo e bërë shumë... E ka shumë të bukur. Dhe momentet për shumbull që... Se kishe disa momente që... Nuk të lë më të mbaronsh... Po me majtë e bëjmë një duet, se shme e bukur. Nuk të lë të mbaronsh... Se po merja fjarë dhe maskarën me dhumë të gjë... E, një kushta marë, e kuptan... Dhe që po tishe në emisionin tim do të të kisha masakruar. Qëpar ti bëj që jam eftuar dhe albisët beton? Shpirti, e ke buzëqeshjen të papar, përdore dhe mbaj gjithkohës. Kimberly, me thënë të drejtën të kam parë në prova, edhe më ke emocionuar më shumë në prova. Nuk e di pse kishte diçka në prova që nuk e kapa sot, nuk e gjeta sot. Është e vërtet. Nuk e di, nuk ta shpjegoj dot se si jam kompetente, por ama më dhe një emocion në prova që sinqerisht u rënqeta dhe më pëlqeu shumë edhe u kënaqa shumë. Nuk e di pse s'ma dhe sot. Nuk e di, mbase e kishte edhe nga emocionet, nuk ka asgjë të keqe se të gjithë kemi emocione, emocionohemi. Dhe mundet që kamerat, gjithçka që ndodh, ty të ketë ndikuar.